kat kështu, e kishin gjetë me resort, me ven, me krejt kanë gjetë. Nga që nga pallati para. I kemi mbështetësit më të mirë në botë. Falenderim special për njerëzit që na bën dhuratat për dje. Falenderim special për Tim Mateo, ju du shumë, njëri më të mirët. Ka marru Top Arena, ka marru programin, ju prap kujtoheni për ne, prap na bëni dhurata, asnjëherë nuk e harroni dhe nusën me i bë dhurata, me mush me lule. Ju faleminderit. Ata janë edhe fansa Briteo, kështu që faleminderit që më Ishte Tim Mateo. Kishin shkruar që janë edhe Briteo. Po. Po. Edhe faleminderit shumë edhe për buqetat me lule që më keni dërguar dhe për dhuratat. Shumë mirë. Faleminderit krejtve për mesazhet, për dhuratat, për çdo gjë që na dërgoni, që na shkruani. Na gjithë ju lexojna, edhe pse nuk kemi shumë kohë për m'ju kthy përgjigje krejtve, po dini që ju duam shumë. Jeni shumë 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 të mirë. Realisht e vlerësoj shumë që veç atë kohën që e hupni më na dërgu një mesazh ose një mbështetje për mu vjen shumë. Se le ma dhurata kësi gjana s'keni nevojë për gjana. Dhurata e mirë është, respekt. Mateo që më shtramon. Të rrish mirë ti. Do rrish mirë ti. Që po thënë? Sa faqe u mbyllën me Mateo pu pu. Qa ti bëjmë? Smira. Smira gjë e keqe. Një të ndjelëm të gjithë. Qeshni gjithmonë jeni shumë bukur. Edhe kur që. Po nuk na keni këshillu në i trip në Istanbul në kontra. Na i kom zoologjik, na i... Po për zoologjik ta kam thënë unë? Sa keni këshillu në Me kap zoologjik. thonë, e di edhe unë ku është hana. Do të takoj majmuni, Problemi është me- shokët dhe shoqet ke kopshin zoologjik. Ta lëm aty me majmunat e tjerë. Unë kopshin zoologjik i kam çdo ditë në shtëpi. Po që Ja aty me majmunat e tjerë. ka Mateo çdo ditë. Takosh çitën, babuinin, orangutangu. Kur do ju shohim në TV? Do e shihni vetë. Xhelozi dhe xheloz. Unë s'jam xheloze, Mateo është xheloz, është shumë xheloz. Po përmban vetën. Po që unë s'jap shkakun me kanë xheloz, se sillem shumë. Apo jo? Po. Edhe kur që me qenë se na keni lyp një live, që si sa bëni një live, një live, një live, kena hi për një bo.